Pasi që dje në televizionin 21 paralajmëroi se Ministria e Punëve të Brendshme do të hap hetime për funksionar. Njeriu i pari policist Naçe Çulev në konferencën për media, tha se është i befasuar nga gjendja dhe ndjekja e komunikimeve elektronike. Od strana na stručnite službi pri MVR, konstatirano je frapantno kršenje na zakonite, kada što poranešnjata uprava za bezbednost i kontrarazuznavanje, denes Agencija za nacionalna bezbednost, se ušte je ima zadržana posredničkata uloga vo sistemu za sledenje na komunikacijite, a koji se odnesuva za krivične istrage koji što se sprovedujat od strana na Ministerstvo za vnatrešnje raboti. Si pas informacionove të publikuara, 4 vite pas raportet të partë të pribes, gjendja me ish drejtorin për siguri kombëtare ka mbetur e pandryshuar. Masat për decentralizim të institucionit ende nuk janë zbatuar. Ministri Çulev shtoi se agjencia ende ka qasje deri te sistemi për ndjekje. Përkatësisht qasje deri te të gjitha biseda telefonike që kanë qenë lënd për punimin nga MPB. Sogosno zakonot za sledenje na komunikacijite i zakonot za OTA, odnosno Operativno-tehničkata agencija, OTA bila dolžna da ovozmoži direktna tehnička povrzanost pomeđu nea i nadležnata služba za sprovedujanje na rebrite za posebnite istražni merki. Во случајот, соодветната организацијска единица во Министерството за внатрешни работи. Но истото до ден денес не е направено, односно, се уште АНБ до ден денешен ја има задржано посредничката улога, што во суштина значи дека се уште постои техничка можност АНБ да има увид во следењето на комуникациите кои се спроведува за потребите на кривичните истраги спроведувани и во надлежност на Министерството за внатрешни работи. Га фунди вити 2019 është бërë edhe përditësimi sistemit, por nuk është hequr roli ndërmjetësues i agjencisë. Reforma e cila u paralajmërua dhe u kërkua nuk është realizuar, edhe pse që në vitin 2015 nga ana e pribes u dha vërejtje për këtë gjë. Očigledno je deka načinat na koji što je formirana i ekipirana Агенцијата за национална безбедност и неостранувањето на посредничката улога на АНБ во следењето на комуникациите говори дека реформите на безбедностниот систем се само замајување на јавност, а не реални реформи согласно суштинските барања на ЕУ кои беа предуслов за започнување на преговорите со Унијата, како и барањата на граѓаните за демократски i transparentni bezbednostni institucij. Tani institucionet dhe prokuroria publike duhet të marrin lëndën dhe të vërtetojnë pse Agjencia për Siguri Nacionale ende e ka monopolin në sistemin për ndjekjen e komunikimeve dhe pse deri më tani nuk janë zbatuar reformat e nevojshme. MPB nuk ka prova nëse deri më tani kjo gjë është keqpërdorur në disa hetime që janë kryer.